Bashesh është moment i dur që të flas ti më dhe shkas. Da ju nërda në Shqipëri, ti qova fala mamas edhe motrës që të shqirë në gjusep të shkollës. Besoj se e mban mend adoleshenti i vogë, vër i gishtin kokë, s'ke ka fundin e botë. Sta përmenda semrin ta qifsha pidhin e motë. Do të djegi o mojteze, o kurva fran.